viti 2022 do të mbështes objektivat qeverisës të këtij mandati dhe më është shumë mirë që tavani buxhetor rritet me një shumë të konsiderueshme për të patur mundësinë për të adresuar pikërisht ato objektiva që ky mandat do të ketë. Do të mbështeten fermerët që nga prodhimi deri në agropërpunim, do të mbështeten peshkatarët, do të mbështeten anijet dhe gjithë flota e peshkatarëve për një zotim fakt që ne kemi mbajtur tashmë nëpërmjet këtij buxheti dhe objektivi i eksporteve që është ajo çka në fakt dirigjon objektivin ton të zhvillimit të bujqësisë për rritjen e produktivitetit dhe për të marrë në fakt atë avantazh konkurues që ne kemi pikasur gjatë viteve të fundit ku trendet e eksporteve janë rritur, ne do ta mbështesim me buxhet. Eksportet janë rritur vetëm, unë po shikoja shifrat e 9 mujorit të fundit që sapo kanë dalë, janë rritur me 14% dhe ky është një lajm shumë i mirë dhe pozitiv për performancën e sektorit të bujqësisë dhe të peshkimit. Kështu që në këtë vijim ne do të ecim me projekte që mbështesin dhe fermerët, siç thash, dhe peshkatarët dhe agropërpunuesit. Do t'i injektojmë financim aty ku produktiviteti do të jetë i lartë në mënyrë që të lidhim të gjitha halkat e zinxhirit ushqimor që nga ferma deri në tavolinë dhe drejt eksportit. Gjithashtu, buxhet do të ketë për bazën e bujqësisë që është siguria ushqimore, do të investojmë fort në rritjen e kapaciteteve të institucioneve që e ruajnë sigurinë ushqimore në vend, teknologjinë e tyre. Gjithashtu, do të mbështesim turizmin rural, është një prioritet që ne kemi vendosur në 3 vitet e fundit, do të vijojmë të mbështesim turizmin rural, sepse është një motor zhvillimi të cilin ne e kemi evidentuar dhe e kemi nisur në një rrugë që ndikon direkt në familjet fermere, në familjet rurale dhe jep një ndikim ekonomik për të gjithë zonën rurale. Përveç kësaj, do të vijojmë, siç thash, edhe me mbështetjen ndaj peshkatarëve dhe ndaj rinovimit të flotës së peshkimit, kështu që jam shumë entuziaste për buxhetin e vitit 2022. Do të ndërtojmë mekanizma se si financimi do shkojë direkt tek fermeri. Përveç fermerit, thash, do të mbështesim edhe agropërpunuesit. Kështu që në javët në vijim, ne do të japim detaje se si do të ndërtohet ky proces. Dhe do të kemi dhe takime konsultuese për të gjetur mënyrën se si të shkojmë direkt te fermeri. Faleminderit shumë. Një pyetje tjetër. Po. Ermal Qori, Report TV. Duke qenë se pjesa më e madhe në zonat rurale, fermerët janë të paktën fokusin kryesor e kanë ke prodhimet që ata marrin në aspektin bujqësor, a do të ketë të paktën në këtë buxhet që ndoshta është do të kaloj pra për vitin 2022 diçka konkret apo një plan konkret për sa i përket fermerëve, të cilët në fakt shumicën e tyre të prodhimit ndoshta nuk e shesin në mënyrë maksimale apo ndoshta edhe nuk kanë në vendin ideal ku ta shesin, por kjo ndoshta është hapi i dytë, hapi i parë mund të jetë një investim konkret në atë çka konsiderohet ndihmës në prodhimtarinë e bërë në hapin e parë, pra në mbjedhje apo ndoshta edhe në zhvillimin e produkteve. Faleminderit. Siç thash, mbështetja e buxhetit 2022 do të shkojë nga fermeri, pra nga prodhimi deri në agropërpunim. Ne kemi ndërmend dhe kemi dëshirë që të shtojmë vlerën e produktit në Shqipëri. Pra, ne të mos të kemi mundësin të shesim domaten të kokër, po të kemi mundësin të shtojmë vlerën në Shqipëri duke e përpunuar atë, duke pasur të mundësin të përpunojmë dhe produktet e tjera për cilat kemi avantazh konkurues. Kështu që mbështetja e buxhetit 2022 do të rris dhe synim ka rritjen e produktivitetit të produkteve bujësore në vënd, rritjen e produktivitetit të fermerve, gjithashtu investimet do të shkojnë edhe për përforcimin e digitalizimit në bujësi dhe inovacionit në bujësi si për të ruajtur dhe për të mbrojtur fermerët nga shkaqet mjedisore të cilët i bëjnë ata vulnerabël. Kështu që është një buxhet i rritur dhe ky është lajmi i mirë për sot, por është dhe një buxhet i menduar mjaft mirë që të zgjidhë pikërisht ato problematika që ju përmendët. Faleminderit.